Mark Shllaku ishte një mësues në Shkodër në vitet 1940-1949. Ai u bashkua intelektualëve shkodranë të angazhuar në Partinë Social-Demokrate të Musineko Kalarit. Faji vetëm i tij dhe i grupit ku bënte pjesë ishte kërkesa për respektimin e lirisë dhe të drejtave të njerëzit. Por si shumë të tjerë, ai u cilësuar mik i popullit dhe u dënua me pushkatim. Në moshën 30 vjeqe. Atëhera, kanë dalë në gjyqë, edhe natërësht i ka pranu, edhe bile ka folë. Ka thënë që e baj për, atë baj e për flamur, edhe atë edhe nën kryetarin, që po kënë kolet spikulini, i kanë dënu me pushkatim. Juli Dukagjini, ishte në atë ko vetëm 8 vjeç. Do të shoqëronte të ëmën Angjen në takimin e fundit me babajnë. Nuk e harroi kur atë ditë as bisedën e porosisë së fundit të babait para ekzekutimit. Ishte fjala për disa letra të fshehura në sendet e tij personale, të cilat do t'i ktheheshin familjes pas pushkatimit. I kishë shkruar amanetet e fundit në letrat e paketave të cigares që pinte pa ndalur deri në minutat e fundit para ekzekutimit më 31 tetor të vitit 1949. Ato ishtë më në fëmija të kanë folat të fjallë të tyre. Edhe baba të i ka thonë që kam shkru disa letra dhe i kam futë në dëshek për më rama. Edhe këna kam ba një copë metalike kështu të neqe. Edhe kur të më qërë për shkatu të të lidhi për kam. Edhe aty do të shkruj emrin tem kështu që të da kish më atë letë me më gjithë. I lexoi mira herë amanetet e tatit lënë në ditët e fundit të jetës. Lutëm të më bash halal gjitha vujtet që të kam qitë, nuk e të vujtë për një të lutëm harë ku do herë. Lejoj se me thënë të shëjtë që të martoshesh. Më më martu, për mas me më harru. Mama më si. Një për atyre ka kënë që kur kanë blejt token ato, i ka met një pes Napoleona bërgjë asaj zojës që i ka blejt token. Dhe ka lënë me amanet që i kesh ka paguje. Dhe mama ka shku, për s'ja ka marrë në s'një mënyrë. E thot që thmit, mi majt a fër vetit, mës mi lanë. Edhe shpinë, mës me shqit, për me në s'një mënyrë, për me alanë thmive. Mi rritë me mësim, mi rritë me fenë edhe mi mojtë a fër vetit. Me njërë sa mori letrat në dorë, nëna Julit, Angja, nisi kërkimet për trupin e bashortit të pushkatuar në përpjekje për të quar në vend amanetin e shkruar në këto letra. Mas pushkatimit, ben një punëtore pagun, edhe ka shku në gjithë bregun e lumit, e ka mi. Zadhin e Kirit? Zadhin e Kirit. A e kishte shkrujt të letrat se... Jo, se nuk i dyftoshin. Por ishte e thanon se aty i pushkatoshin gjithë.
E ka mi, e ka punu gjithë atë salin e kirit atje, edhe nuk ka që gja. Se aje kishtë lejmëru matë të neqen, se mund të në gjesh ma kolaj. Alvari I vojtjeve nuk ishte përfunduar, sepse Angja dhe fëmijët e saj do të përballeshin me grabitin e pasurisë dhe persekutimin e vazhdueshëm në diktaturë. Atëherë, kanë hinë shtëpinë e kanë marrë gjithë. Vetëm një dyshek për tokë që fleshim edhe perdet. I këna dritoret me gazeta dhe eshim spaga këshum me varrobat e gozhda. Edhe këna pasi e vilë që e kanë punu bashkë të dy me punën e tyne, me mundën e tyne. Juli bashkë me nënën dhe motrën më të vogël vazhduan jetën e vështirë si familje e armikut popullit. Pavarësisht vojteve dhe mundimeve nuk I harruan amanetet, sidomos njërin prej tyre që do të mbeti brenga e përjetëshme e Julit. Ma shuri më për më, se unë do tesë për atë e për shlamur. Të interesohesh për eshnat e mi, me mishti një dorë. Ka me vedi një të neqe me emrin tëmë. Juli jetoi 73 vjet me shpresën një ditë do ta gjente trupin e zhdukur të tatit. Askush nuk e përgjigj pyetjeve të saj të përsëritura. Ku është fshehur trupi I Timeti dhe ekzekutuar padrejtësisht nga diktatura? Cilat janë arsyet që kanë penguar institucionet shqiptare që ta kërkojnë varrin e tij e të rreth 6000 personave të zhdukur gjatë diktaturës? Për cilat arsye është mbajtur peng e pas 30 vitesh nuk ka nisur kërkimi për të zhdukurit gjatë diktaturës komuniste? U banë 70 vjetë. Asnjë nuk ka përgjigj se mama ka ba të pa mundën. Juli Dukagjini u nda nga jeta në gusht të këtij viti në moshën 81 vjeçare. U largua me brengën e madhe për babain e zhdukur. U largua pa marrë asnjë përgjigje.